Për të gjithë mërgimtarët që udhtojnë me mall drejt vendlindjes dhe vozitësit që kalojnë përmes kufirit të Merdares, pika juaj e parë e ndalesës tashmë po ju pret. Exfis hap pikën e saj të re në Prugoc, në magjistralen Prishtinë-Podujevë, vetëm pak minuta nga kufiri. Një ndalesë që kombinon gjithçka që ju nevojitet pas një rruge të gjatë. Kjo pikë gjindet në fshatin Prugoc, pra në hyrje të autostradës, lidh pra magjistralen Prishtinë-Podujevë. Është me rëndësi shumë të madhe që të gjithë qytetarët e Kosovës që jetojnë në diasporë, pra në momentin që futen në shtetin e Kosovës, para hyrjes në autostradë do ta kenë mundësinë që të ndalen në pikën e Exfisit. Kjo nuk është vetëm një ndalesë, është mikpritja e parë që ju përqafon në Kosovë.